Grüße an die Leute der Gilde, dem ersten Kanal im Team. So, das ist Vlogmas Nummer 7. Bom, u bë një javë që ne jemi bashkë. Dhe sot do të kemi një video shumë nice, sepse sot bëjmë pizza. Po thoni ju se ku po shkon moja Albana. Shqipoj, ftohto. Po i kino market që të bëj gjërat, pra. Se mjell, maja dhe djathin kemi të shpia. Edhe do të marrë gjërat e tjera. Do bëjmë tre lloje të ndryshme pizzash, kështu që do të qëndrojmë fatin me mua dhe me mamin tim që do i dalin vetëm duart. Kapësh mua. Këtu kemi tradhtarin e shekut e dini jo tani. Po që më duket sa Kazazi. Ashtu. Danke. Edhe djath. Ne mbaruam punë dhe tek supermarket, kështu që po shkoj në shtëpi tani. Të tregoj dhe gjërat që mora dhe nisim direkt me bërjen e pizzave. Edhe në shtëpi. Atëherë për pizzat mora ton peshku, kërpudha, morë maja për brumin, morë më farzbjer pule me feta edhe gjithashtu djath po me feta nga për që shkrim, edhe vajin, salsat, speca dhe gjithë gjithë tjetër i kemi këtu në shtëpi. Marë gjithashtu edhe mandarina, jo për pizza, po për t'ingren pas pizzave. Normalisht mora dhe kola, të cilin e funa frigorifer, sepse ajo shkon shumë me pizza. Tani dhe t'nisim nga puna. Ja dhe Claudia zemra, ndërkohë që ne bëjmë pizza. Një kile miell, dy grusht majaj, hodhe, apo? Dy lukë kafeje, më falni Maja. Edhe tani do i hedhësh pak sheqer. Pak sheqer, edhe krip normalisht. Krip mami e di veti, e ke parasysh vet. 5 grushtë. I hedhim avash avash ujë të vakur. Dhe pas të formohet masa, do t'a lëm deri sa të vi. Mami t'i e qanë këtë. Si që po shikoni, po e merë formën e vetë. E mbarë në mami kërë bëja dhe unë bukën atëherë? I fëtë me. Para shumë kosh. Tani është momenti që mami po i hedhë vajnë, tani normalisht. Dhe do t'a lëm që të vi. Sa do t'a lëm? Më e këtë përgjigje së dhe alëm. Dhe ku të vi. Dhe ku të vi. Ska një afat kohore. Një orë. Në në thash për bukë për një orë. Ndërkohë që presim brumin të vi, po pjekim gështenja, sepse janë dhe gështenja të sezonit. Dhe... Dhe i kasim Denisi nga tropoja. Po, mami, po, të da përmëndim Denisi, mos kime rakë. Kështu, po i pjekim t'i ham. Kur t'marojmë ato, ka ardhë brumi edhe i me ndajku. Gjepi mami. Mosha to. Mi shiro ca. Jo, jo. Në dionë për petë.
Pra, nota përfundimtare e pizzës është? Prova të me tonë, sa ajo është më mirë. Okay, hergjin ka shumë mirë. Është ajo me salame dhe me ullinje dhe me kështu. Po. Kjo që është me tonë është... Ha, tani, ditë gatuaj apo zitë gatuaj? What? Ditë gatuaj apo zitë gatuaj? Po ta e pi 5 me mik. Ata pse shumë mjera. Zemër, brumin e ka bërë mamin, dërsa mbushin e ka më bërë unë. Ja, shumë mjera. Ok, tani, do i thuash njerëzve natën e mirë të bëjnë subscribe edhe të bëjnë follow? Ja. Atëherë. Të dojë thoshtë të po më thoshtë të mbjell video me ty. E jarë nuk është kanal. Atëherë. Mësë harëni të bëni like, subscribe, comment. Edhe? Follow në Instagram. Albana? Dhe gjeni poshtë atër. Bye bye, shihemi në vlogmasin. Elavës.